Atëherë qendra botimit është hapur në ora 8 të mëngjesit dhe të mbetet e tillë deri në ora 19:00, konform rregullores së miratuar nga kryetia e Partisë Demokratike. Përgjithsisht procesi ka qenë i qetë. Pjesëmarrja është në kushte optimale. Nuk është se ka patur incidente për hir vërtetës. Kemi patur disa raste ku nuk kanë qenë akoma nuk kanë qenë pjesë e listës së miratuar nga Partia Demokratike si antar me të drejtë vote, por duke paraqitur kartën e identitetit së bashku me një kartë ndarësia, i është bërë e mundur, i është dhënë mundësia që të votojnë. Te në këto momente mund të jemi diku ke 42% të pjesëmarrjes. Po duke patur parasysh që është dhe ditë shtunë. Kjo është për njësinë 7. Po gjithmonë për njësinë 7, për njësinë 7. Në fakt, zoti Logu, në fakt doja të thoja, sepse gjatë dy ditëve në parë ka pasur dhe tymnajat, padën, ose ka pasur akuza që s'mund votonin demokratët, apo ka pasur dhe një, do thoja, kakofoni dhe për të çrregulluar gjithë të proces. Në fakt, si ka vazhduar gjatë ditë sotme dhe a ka pasur njerës cilët kanë dashur të krijojnë incidente ose kanë dashur qoftë edhe për të parë procesin nga afër? Atëherë, incidente direkte në qendrën e votimit për hir të vërtetës nuk ka patur. I vetmi incident apo rast nëse mund ta cilësonim, që është dhe në mënyrë të përsëritur, antarë të Partisë Demokratike deklarojnë, denoncojnë se po komunikohen, po merren nga call centra të ngritura në shërbim të grupit të gazmend bardhit dhe të rithemelimit, të cilëve ju kërkohet që mos të jenë pjesë, mos të marrin pjesë në procesin e vetim e votimit. Është fakt tashmë që demokratët dhe kush mbështet Partinë Demokratike Zyrtare ka bërë një ndarje përfundimtare me Berishën, Berishizmin dhe gjithë njerëzit që punojnë për llogari të tyre. Ndarja është parimore dhe mënyrë përfundimtare. Çdo telefonat e bërë nga call centra që paguen nga para të ardhura nga rrethe familjare, para në të zezë, para që kanë burim korrupsionin dhe që janë marrë nga gjepat e qytetarve, nuk do arrinë do të thynë vullnetin e demokratëve apo t'i pengojnë ato që të dalin në putin e votimit.